E ftojnë me skjen, halit buta kua, mi mërë më mirë se jere, që. Halil, a këtu i ja, para me je paske orë, mi mërë më mirë se jere. I ki, ka tila, pse, i këta se jere halit buta kua, e shta shtatë kalëzën ti. Halili ja ka dhonë pëshem dilës. Alloj, Halili, me doshtja e pëshem edhe të honës e të mortës. Për fjallin e artistit, Bekim Femiu, i ndjeri njerë më ka dhonë, një fjallë më ka dhonë, që një artist nga një herë ka vlerën sa një ushtri. E gjeshën të në i, Halit Butaku e ka në gjeshën të në i. Halit i tha e ka qëtë qiron me qiron. Realisht e du venin tem shumë edhe kam qef me pas shumë mirë. Filmin në tuk e kompone gjushi një maholë se në rëkshin to. Kur gjushi e ti një maholë të ukro. Halit Butaku a tha e ka shti me 0 milion fleshat e mësikrishën. Perëndia njeri u t'ja dha dy vesh, dy sy, dy dur, dy kam, veç një goj. Pse? Ma shumë me ngu, ma shumë me pa, ma shumë me ec, ma shumë me punu me dur, ma pak me full. Halit Butaku se ka po në honu, po e ka po tijës, ja. Ska ku të zu. Po du me kry se... Po guzo me kry pa thonu, nuk kry. Ska guzo me kry, ja. Se konda pitoni, numroni. So, një, dy, tre.